Kësaj të diele, Kosova do votojë, me çka votuesit e saj do të tregojnë se kënd mbajnë përgjegjës pse partiakët inatxhinj vendit i harxhuan një vit të tërë. Sa u përket partive politike që marrin pjesë në këto zgjedhje, dy prej tyre do i prijnë betejës zgjedhore. Vetëvendosja dhe PDK-ja. Lëvizja Vetëvendosje deri tani është dëshmuar si parti që ndërton shtet për qytetarët e jo për pushtetarët. Por duke qenë kryetari i Vetëvendosjes më shumë misionar sesa politikan, i ndodh të mos e vërejë me kohë se edhe në partinë e tij shtohet numri i atyre që politikën e shohin si biznes më fitimprurës dhe që pastaj, pasi të pasurohen, të kërkojnë azil politik në Shqipëri atje ku shtetin e drejtojnë hajnat e Rilindjes. Ndërkohë, siç duket, PDK-ja është duke dalë nga ktherat e klanit Pronto dhe ka nisë një rrugëtim të ri që nga parti fitimprurëse për aksionarët e saj, do e bëjë subjekt të rëndësishëm për shtetformimin e mëtejmë të Kosovës. E sa i përket LDK-së, ajo mbeti parti që vlerë të vetme e ka presidentin e ndjerë historik të Kosovës, me çka u vetëpërjashtua nga e ardhmja e vendit dhe ngadalë u shndërrua edhe vetë në kufomë politike. Mbase të përballur me këtë realitet, shumë personalitete të kësaj partie Aq shumë u verbëruan sa nuk mund ta fshehin se më të afërt e ndjejnë Listën Serbe sesa Vetëvendosjen dhe se shpeshherë veprimet e Kurtit u ngjasojnë me ato të Millosheviqit. Po, të dielën Kosova do votojë, me çka do ketë mundësi të përcaktohet nëse e do të mirën e vetvetes si shtet apo mirëqenien dhe rehatinë e atyre që janë mësuar të majmen në grazhdin e shtetit.